fushat të gjelbruara, rrug të rafshëta, lagjet të ndara me shtëpi pothuajse të ngjitura, janë disa nga cilësit që smungojnë asnjëherë tek fshatrat e rafshit të Kosovës. Kjo panoram natyrore, të cilës bukurinë shton lumi Drenica, ishte pjesë e rrugtimit ton këtë edicion. Vendosja e bardhit të madh në pjesën lindore e bën këtë vend edhe njërin ndër fshatrat më të mëdhenj dhe më të populluar. Në këtë oazë të qetësisë, për ata që kanë lindur e jetojnë ende aty, jeta rrjedh në ritmin e saj të ngadalshëm e larg drazirave të qytetit. Një fat të tillë ka edhe 82 vjeçari Ilmit Xhigoli, i cili na bëri konak në odin e tij të krijuar si një përzirje mes traditës e modernës. Ai na tregoi edhe historinë e bardhit, që në fakt me kushtet që ka për banorët është si një qytet. Ata na mundesh më na tregu e pak historikun e bardhit madh, qysh është i popullum prej ka kanor fshatarët? Kërë kënë dorë para këllëgjamot e para luftë, kemi janë rëhem në qenë ku sërbërë. Veliki bëllaci e vasi ka dhe sërbërë. E ta është janë gjithën bordhi ma, bardhë. Të më thotë bardhë këtu krejtë. Lumin e koqë të, bjeshkën e koqë atë, të kënë e kapasë atë, të natë mirët i kapasë. Që di une, krejtë për ordin e kanë qita gjithën që janë ordhë, jenë për të plicën. Krejtë që ato emna, sot shkruun fshati Xhiguli, dikun të Delevosi që një, fshati Gërguri, fshati Plona, krejt emnat i këshin posa këto. Se na thirëm 57 shpi jem Xhigol, thirëm Xhigola këtu realitetin e kim Kelmen. Xhigol, ne këna morë Fisin, emnë ne këna morë të Katunit të një. Edhe Planalit, edhe Simnest, edhe Qyqalt, edhe Dragosht, edhe që e në ta përbezt, po thëm një 27 bjemë në e në qitë fshatit. Martohëm në rëve vete, nuk din kush miran fije, dikunja teze, dikunja doj, dikunja gjyshe, lugo këto, veç qaj që është tu e din, e ty ben e ditë kush. Ta shështorë të puna në rëme vete. Familjarë ma të aferta? Ja, për shemë, unë e kom Hasallë, ka gruja e me emrin, të Hasallë të këmorë. Hasallë, thujnë aty. Qetëre mërë që qalve, a i breznizve mërë të gjigallë të na, që shtu. A këto jenë ruhe dhe halar ruhen. Ruhën ato. E kështu jashtë fshatit, a martoni? Jashtë fshatit, këtë njëherë kanë thonë në kërë jëmë koni ri, qikat e mira nuk i lëshën bëllëqef si më dalë për i katunit. Qijat i lëshën tash, këna më rritej në Hred, në Shqipni, në Gjermoni, në Turki. Ka zotë të din ka e në shku, ka jo ka morë menja. Më kush ka unë me nalë së mundet. Unë e profesion e këmë posë mësit një në para luftë. Ju më buë se bepë që këtë. Unë ju më kujë hasretit kur së këmë punu kështu punë të ronë. Që so varë punë më kalë mu katuni, ma holla, hajt, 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 hajt. Pljatë. Asë një të ybën paso më karakës. Se ju më nuk diqysh mi buë si një hajt, edhe shku puna mirë. Ta shpej luftë e kënej, sa tërë të jepën, të jepën 10 evra. Jo si që thëjnë i kashkite se kashkite, për që saj do shtërenë. Më së përmë që s'ko dy njëherë, që t'u rrenë. Ti ka dhe dhe tevrë dhe një këmishë, joj që si fërë qëseni, edhe ke hongë një kasik të pulës, ja ke bo për hajre dhe orë pishvijë. Sa qifte ke bo bashkë? Më të thonë një zetë, nështë ta më s'kjën pak vishë pëllatë. A ha ndodhe një një pritim të kur, ndonë? Kur, haloj veti dhe bija, e zatetë më këherë, edhe breqatë vërësë. Surë të thashë, edhe që thashë po thamë, kanë thonë të njerë, tre frej ka për i babes qika, një për i burë. Kur të buhet puna me brime, me pëterë, ajo së është tërmesë. Unë e për i thamë edhe qika vetë mija, edhe holla vetë mija. Qika të flenë të 11 ditës, edhe djali, e që e qikë do të më shku në dikur nusë. Do të milohat të tabiatet krejt i shpit klap, e që shiko tabiatet atje, mi morë. Rejen që se dinë si qikën, atë qatë ditë dollu. E më bashkë qatë ditë. Se Turkia,
Germania, ose krejt të shtetet, ata se seret e mira dhe zmi morë për gjithë kënjët. Bërë të uhet, delë shpit vetë. Këna përna vjezhek, halo ato. Që së bërë, unë i këmë thoni motrës, thash mi asit të lëku në pulit, ati që është? Thash mi asit, qikës të lëku në reska qikën, e reja budalli suko. Unë e reja të pasha zotës për i doj për qikër, që në Allah për të bëjbe, që që fulli që lirë me to, ma shumë se me djelë. Qika vive mërzi, për dënë të ma fartë, o qika i kam. Nga një vend që punoi shumë tokën, sot banorët, si pas krye plakut, janë paksa dëmbel. Po sot fshatore ta e punojnë tokën këto, me qka janë mirë në kalumën, qka punojnë sot? Unë e këmë zonë me plogë edhe me kje. Unë e këmë zonë. Një farë plogë e konë, ki dy kje, një farë zgijë dhe i theshëm. Ma shku me livru gjithë dhe në gotë, dhe të nuk o këpohë sa bahë nonë, po bën 5. Atëherë bën sa bën 5, atë tash bën sa bën 5, po s'ju. Më shku për çat fat më livru, vaj ka livru 5 motorë dhe tori gjithë ditë. Ka ne këtë rto ku do 5 ditë më shku çat ora gjatë. E ça kanë miell? Kan miell grum, kallamaj, tërshon, elb. Elb kanë miell se u bën 6 javë më shkin gjithë ditë, u dal buku. U bën herë shumë kon. Unë më in men që kanë fshi me gjo, në kanë qitë të dhe duj qito, edhe kanë shkel me gjo, me shtypë, e kanë hidhë, e kanë bo, e kanë qu, e kanë blu në redimi atë vrezoj. Dhe s'ka posto, sot, që më të thonë për sot, sot, para lufte për foli, u mosh të 500 katoni, dhe bu kalamitë nuk më mërë, të dhe më shku shtorë. Te 850 që du, mas të tashi që u bo, që të një dëgoj që shtu, u vanun i ditë buka. 7 thmike në bjellë dhe qika, të një vetë arenë, që bojna mos morët buka, asë një sta që gatu nonë. Aj se di, aj se di, aj se di. E tash një ditë ngotë një farvene, tash po gruja i jote, të ka burë se isës që vallohi tukun të qënë, ka edhe femna qëse. Edhe asë, jo vishë një nëhonë. Për që të pull të gjukë mishën, nuk të kepë. Që të vinë konfliktet. Bleje një këmishë 3 euro. E pëse përthu që s'po gatuhet, të s'po punuhet të ka? Se s'po do pëse kanë gjithë më hongër bëdi hova. Që vishë kanë gjithë. Une i di gjendin e katunit, një gjallë dhe të jënë për vitra e thëjnë, për social. Shko thërë e qëta është zvjenë më punu. Qa ki më punu, për qa din ti më punu. Në kofi e shah, të kofi ti kem rënë. Unë nuk e di ku i merë ato 10 evrë, aj, se po 10 evrë zbënë. Nuk e di ku i merë 30 ditë ka 10 evrë bujnë 300 evrë. Nuk e di ku i merë, aj, për natë më shku në kofi që të parë. Ami nënë, ami baba, ami motër, ami titë, ka njësë më vëtisu edhe jashtë, ja, edhe në gurbetët, se këtu njerë kanë që. Ta që i kanë rokë fëmija vetë, i ka dikë nënë, ka dikë baba. Se nuk janë të fërë të mërëzit për motra, për vlaznije, për kushere, ju ka hje ka i fërë. Ka njësë me posë asatë. Unë e këmë posë rastë, për dalë që atje. Ashtë tonë një djallë një Gjermonisë, tha bëtë sa me sa pare mundet më metë, morë ka t'in kohë. Djallë njëri me 5 antonë fërë Kosovës. Asë në Kosovë, mi thonë shumë, për shumë s'pi buhe, mi thonë pak, i thash për afesisht 300 markë. Jo, tha vëllohë, jam tha pëllup një mi. Ilmiu, i cili qëndron besnik vendlindjes, jeton i vetëm me gruan, e kësa jetese i referohet si botë shumë e vetëmuar. Sa fëmi ki i batë? Gjohët. 4 shika, 2 djelë. A jetojnë Kosova jashtë? O, jashtë. 2 djelë jashtë, 2 shika jashtë. 2 kom këto njona në Prishtinë, njona që në katonë. Asë njës është, janë vetë mundë, gjithë dynjaja. Që që gajohen me ta? Una për të thamë, 100 herë mu më kanë dollë, 100 herë matë mira që i ka se djelët. Gjësë kom këndë në djelëve, mu më kanë dollë. Këshyrin ma shumë? Këshyrin ma shumë, s'kom një kosh që i këtë e dhënu me babë. Unë një s'kom. A baba me djallë e djallin me babë që të pletë katuni, vëllohet. Pletë mazgiti, pletë të nëndë. Smadha që të ja mojt i këtina, se mojt i këtina.
Apo vin me të vizitu shpash? O, vin, par promo ku njona, prom njona, ka qënë dvetme, që zdi që a bu. Të mi jenë dalë gjithë kështë shpesha punë të vetë. E që ki këtë unë i të vjenë ka pak që të është natë. Edhe e s'pe kom, jam të hakrim të ajë. E ata jashtë që janë? Ha? Ata jashtë që janë, a vinë shpesh? Djelët, që një që i kësë kësë i vjetë heqë, në Finlandë është, në farmira dhja që në mëzgëtë. Ja s'po ta nga, jo një dhëmë që a desha unë asë muta, rajka, se këtë telefon jo vishë rrenë. A di që rrenë, unë kurë zguzemi këshu në kamerë, e më rëzitëna. Këtu aj rrej, unë rajka për sejmë di qyshë. E që një unë ashtë orë dje për këtu për Austrisë, në hajvali është ajo. Vinë ka pa kur të një qështu, ju kanë rritë mija. Me një pa mesa, qështë që në këta që janë t'joshtë, ta pëdojnë Kosovën? Pëdojnë. Thojnë, Magori, kur të lenë Magori, në është i heshëm. E Magori vogëj. Ty rritë, ty qërë ditë. Unë e pisha tash, nuk e këmë bëmen, shpitem që folin 4 gjuhë. A besën zëote që kur mashtin e farëthejke në kry, kur e një të folë gjermënishtë. Një vjen një pejtë Zhvicre, që është bëbjësh në Zhvicre, që është atje, që është ka, ka dollë një breqito. Nuk kanë fjallë fëmija, nuk fjallë që kësurë. Kanë faj bobe e nona. Bobe e nona, kur ti folë gjermënisht të folë edhaj. Êshtë mirë mi ditë një 3-4 senevrë. Tonë dinë Shqipë, po pak Siranët. Punë me ta atjem qëtë konë. E pëtutna, pëtutna, isholla së mdelë, që kësi kena punë. Pëthu që ka mu arru gjua Shqipë? Pëtutna. Pse pëtutna? Sa jo lenë Gjermoni, plakën Gjermoni, e qa këto. Babë gjyshin se gjonë, babën se gjonë, ka mja mojtaj, qëti. Qëto si kletë, se me lema që gjithojnë. Ngrëshuin që. Krejt me njipa me mesa, krejt për gjojnë, halo, tutën e kom që martohen me turlifore. Halo, s'po martohen që. Mirë, bollë këm full, bollë munohen, jesë jo leone, po, pesho dhe vetë që nështë apjë delë më mirë. Ka një zinja mu vitisu, besënin zotit. Edhe plesh ka njës mu zbut pak, kush jemë në kohë, kush i njëri është ajë. Si kur topin që ki një therë, Me të qeshura nga zemra, a e kujton disa nga momentet e fëmirisë në fshat, ndërko që ka diçka për të thënë edhe për sferën politike. Largë luftës atë kujtohet, kërë e ka nështë amajri, qëshke ke kalu kohën e për fshat, qëfa loja keni lu, në atë kohën kërë i keni ru baktit? Ka puqas, gliqas, Më hip një unë i mi qetërin që që më rrën me prek, hopke e kënojshin e qasi, e shaojshin e qasi bëjshin. O ku një farë bëdi balaku, e dredhëshin një mahram, dy mahrama, e u dëfke më unë, sikur që të sofrën tonë qëtë. A i ka përsej ke nërmje konvaj farë shala. Qaj që mënej ke me lypë të nëreqke me qëta, sikur me që të kërboqin e sotit, besën zotit shpinat dhëmë. Në mujtë me gjetë, a i pësojke, mës mujtë, Apet përbiroj, ka apet i hajke stupësat. Edhe në kotë më dhej. Këtu lojnë e kohë që të gjaminja të shkollë. E ta është a lujnë fëmija fshatit? Ta është lujnë bre fëmija fshatit, janë dhe klube nomen, që këtu qapën unë këtë katon, unë i falenderohen edhe komunës, edhe me emën e përthëm kryetorit komunës, që ka kontribu për krejt fushën e Kosovës, për shumë ka përnu për bardhë mështë. Tonë në senet janë, krejt. Mi thot dikun, ja, jo, së në po thëmë, rrenin partijit shqiptarëve. Gjeni mërë, ato janë në 4 vjetë janë zjedhe, që të ku duhë hecë, më zvajtojtë ku për ditë. Jo, kësë bënë, jo, zbënë, të shqiptarëve janë. O shtorë, pi thëmë, shola zoti, që shë e ko zemën, në pështën hëshim thasë. O shtë atje ku është, o shtorë në bëllësjes. Edhe po më thëtë, Ahmet Mazera, ta ki më dalë mi pritë. Mevlin, Radin Kuqin, Femi Mujotin. Thash, po që, thash, 300 vetë në fakultet më dalu në,
Tha, qysh e ki zanat, ju mdoni, ku më thuhë e gjëllë dhe në kryetor, qysh e kina zanat? I ku marë ngrët, i ku prit, i na munu me gjithë katunën. Ta shqau qëra dhe qau bo, kështë farpunë ty, benedishëm. Ku një asë një të shko, vesh një mi thoni mirë, në kësha prënu. A kësë zbën, kësë zbën, kësë zbën. Dikur... E për kryministrin, qa menen? Për cëllën kryministrin? Albin Kurti. Për Albin Kurti, qa menen? Unë nuk e në gjë, gjë s'di për të, veç unë e thëmin e mi që i kam, mi dhe thonë për Bajram, ku mi a bo qëtë, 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 më bo, mës mi a bo, bo, ki me lënë. Nuk ka mundësi që a lypin këtë popëll mi a bo, nuk ka mundësi. Edhe më ka në Amerikë me bo qëtë, se i Albin Kurti. 100.000 e lashe i kam i kryqysh për sheni për ditë. Unë e po thëmë, ja kena dhe votën baje 4 vjetë, s'ki nga me në rukëtu, s'ku kolesht e qira dhe heqet dhe drëpë. Ka dole vërbu, lini i lërë dhërë frymë. Unë i më kutë e shpenë Dahmeti. E i thanë që këtu si kur të që për më rratë, i atru se që këtu në bëmë e bëmë. Ashtë unë nuk kam kapacitet më të thotë ty zdenë, jo si i zotë. Do të më konu me se te, tani më folë diqa. Unë i amë rgatë, punëtori të hoksë, tash më të mjë vlerës të uju, unë e shkëm gabim e madha. Po punohen që një jam po punohen. Me lebre le të punohen. Dhe, s'ma ka rritë rogën, ma ka rritë rogën. Unë e përdi që është zërë. Unë e 200 euro penzi, marë më shkojnë sakoqë. Këtë në kafe me dikon, vjen dikosh, këtë dikosh. Unë e di që është zërë. Po dohet më pajtu, du më pajtu dhe të sajme. Mi dhe zërë ka pak më punu. Tek zakonet më të lashta shqiptare, hynë edhe gjakmarja. Në Bardh ka pasur disa rastet e ngatresave mes familjeve, e kryeplaku rrëfen se si u pajtua njëri nga këto gjaqe. Ti e ke përmend që në të kalumen e pa të zgjedhni mos marrëveshjen mes dy familjeve që janë kanë të Bardhë. Ta na kallëzon që shke arri... Kështë abriti ju këto bre? Ata janë... Pak e rronë në kjo, po pibi shë shkort. Ata janë ko shokë. Dytë jenë këtë ri, një unë 20 vjetë, një unë në 7 ma pak. Unë i këmë gjovë dytë, për s'këmë pas kontakt me ta. Aja ka ndohë, që t'u i thojnë në atë vore të reja. Qatë në atë jenë ku bashkë në gojë, qatë u jenë bo, thojnë një që këto, që shi ka arë puna, edhe një unë i shëvëshinë e ka vrashtë në majë. A i djali është që kanë dobro, a i që tri më deshë. Unë ju më shumë në sabba për i qituit, për vi qësaj rrugë, një kërri policisë. A i jeti filan vistejë, ku thash po. A që kanë dohen për atë madhë, mirë, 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 mirë. A që tha mirë, mirë, ta vra një njëri që të. E që sa rritë të tiri pa i këta në të fanë? Unë nuk umë rritë veqë në mërë. Po mu më ka një mu me hëzëllarë, me profesorë, me doktorë, me pleqë, me familje. Oshtë mirë, njerit me ku një farmazije, mësë mjë shkosë. Për nëse që në buhëllë, për shumë, unë mësë më harë, që një herë vjetë të unë, i thamë diçka zvjenë. Unë e si ku më shkosë heqë. Ju më shku në akshëm, kapitë unë, ju më shku në sabah. Ju më shku në sabah, më kapitë unë, ju më shku të nesërë. Të këtërë ti ju ku më bo bëllqër. Unë nuk dalë për qitu. Ka kërësit, se këtë tash është një gjallë. O kryje e farpunë, si më mirë. I në morë, vesh, e morë, mërëkë. Më së marrëveshni ma herë, ta ka posë? Ka posë, me bërë. Unë ka një katra e në konë, unë e si më inë menë. Unë e si më inë menë, hira së këmë një. Si çdo kund, edhe në këtë vend, traditat shqiptare të dasmave janë drejtshuarjes. E kjo gjë po e rriton kryeplakun e fshatit, i cili me gojë plot thotë se defi duhet rrahur në shtëpi. Ti shë kaloni me bashkëfratarët, a më lidhni hiç? Po, më lidhëm. Këto darë sëmat e kanë që bishtin për këtu. Muë, se këtu ka të një madhë, po të bëjë bëjë mas po, këtë një 5-6 më të thiri, këmë pas se vjetë, hajde në filan hotelin, hajde në filan restoran, hajde në nasë një që më shku. Pse? Që e për të kalëzaj pëse. Më thiri një është profesor që të një faradem gashke, një mardhejke djali, ka ty bënë bënë parë.
e murën që të një farshu që këm posë shkova, a besën zotit, shumë më pengoj, po se ajo muzika, asë më i ke kush më full, pe i brimet, të më rëkën vesht, kryt, ha depresiova më radem se s'tuko për mu këtu, ja, morë pe i atina, e prunat nusën gjinohet. U që bo të ralu, unë alen dritat, pashtë Allah, e thash, ja u bo luft, ja për nga gjuh dikosh, pashtë a dreqin u bo, ku më bëdin të kupres, a erë nusë, a thash, më dreqin, e hongët me nusë, me disë këllëvlokër, me nusë, me kejtë, u dhe zën dritat dikur. Edhe një herë më karë morë me zërim që, më si më shku. E dibri tash, me morë nusën bëllëse, fjonë më zgetë, e më shku më bodasëm, në Suharek, pashtë a zotin morë, pa beri defin shpitone. Se në shpitone. A i bojnë të është në i dorë së më kështu më pshatë? Ja, ja, ja. Në shpitone? Ja, ja, ja. Mere me me. E qështë i kanë bojnë të kaliumen? Qështë kaliumen i kanë bojnë qështë, talë zove kanë zonë usën. O shku me kertë kështë, kanë do vode, i kanë zirë teshat. Jo shku zinja kanë morë, tri di dorë së më ka pasë. Edhe të shtunën, edhe dilën, edhe tonën. Tri ditë. Kanë kësy, kanë luë, unë e majnë menë, kur vishën këngëtor të herë Dronica, Halil Sarnavadiku, Hashim Shola, qëta e nërës qëtëna. Tre muajt e të pamës për rastet e vdekjeve, fshati shëndrojë në tre ditë, të cilat edhe debatohen si diçka e tepërt. Na folëm edhe për këtë pjesën e dasmave, na meti pak me po dhe aspekti i të pamëv. Në të kaljumën që shi kanë mojtë në fshatë, besej të i kemë rriat periudën, kur i kanë mojtë për një periud ma gjatë, që shtash? Unë e këmë zonë 6 javë, kanë thonë në konë 3 mujë. Unë e se këmë zonë, 6 javë e këmë zonë. 6 javë ditë, që shpe bujnë kja metë, nuk o konë ashtu vërë. Ka nejë që e zëti shpisë, që atë, jo në orë, nuk ka pasë batër drame, marë për i vështërne, se për i mitravise, për i... Kanë mujë 3 mujë ditë, o konë e panja. Unë e se këmë zonë, 6 javë e këmë zonë, vetë këmë nejtë përënë, këmë si qaj që aty. Nuk e nërë zinja si kur tashë. Hajtë birë, duli më dhe e kremë si minisa është, e boni për një kushëret dë vetën, 15 ditë, krejtë gjëmatë të vësha, qysh 15 ditë. I deshin që të rinëhojë një më dhe barisa e boni 10 ditë. Ronë 7 ditë, erën 3 ditë, 3 i kemë. Qitashë, sa telefoni, sa njëri, ja, gatë. Tu do shku me shku me dhezë kaftorin, me fshi hodën. Qita është sefti që këna pas një 2 dhe, qita është e këna bo pej nëndëve, me në gjesë, të këtëtin gjash në kësham. Që kjo është sëdë. Në më thëtë dita e dhe kësën një, edhe 3 tjera 4 dhe. E më shtu një herë dikun shkova, shumë 4 dhe, shumë 3 dhe, ishin kondë harë pleqë atë. Thash më bo më ta djek deka, thash ki më dalë gjinë më lypë sakak. Thash më dek në unë e baba më shilë në sëtë, së gollë aty në dhe amore koftë. Thash që thash e shumë, nuk janë bre shumë 3 ditë. Pasha zotin, unë e majnë menë, më të sofë kohë, jo ljo pa vishin më hollat që shilë. Ti marë të ligat, më së mërzit, ishë hollat bënë. Thash qash, s'pa kom gënë, s'pa kom gënë. S'pa kanë gënë. Zguzën, mi thë Në sytë e Ilmiut, shredhimbje e inat, kura i flet për të kaluaren e se si u harruan ato dhimbje. Ishin dhe plesë si kurone ka kënëshë në këngëtorët me qëtëli, me qëtëli Nikolaj Djarë. Ata kanë përjetu luftën, atë qëtërën. Tash unë e pokoj kur për njështë a këngëtorët të sotë, që ku përjetu vetë. Ne e këna leo që të katonë që të krejtë vërë, e në shku për lërë, për shpëni. Pej që tuhet, e në Halilash, o konë vëzë bëllëshef së traktore e kërë dromë. Më të që unë një mi shpi. Në lume të mellë,
Po qëta po mjeni noti pse harrum, mu më kanë hinë a bërqë. Edhe më ka bërtit sërbest, që i duhet përpjeti ku mësju, që së sa këm mujtë, josh, halo, halo, krejt. Më ka rrasë automatin qëto, ty bënëm pasku menja që po mërëtë. Ty qysh. Tha për qikas minuta, ha më dollë për shpi. I këna si, që këna si duke, di kur ju më dollë, që të të qaja shpia ta kanë zeshë tash, krejt që ato prezurit do këtë edhe katuni, edhe këmoli kujen kushë kuja, krejt ishën ku, gry katë topave në shpitemit. E komunë që kryti më dollë, dollë që ati kujni këthyje, po më bërë një mesë, këmë një lumnin që të, ha dhe e lëmi, ha ta kallë më shpinu. E tjetëve banurve këta, ja u kanë djekë shpia, ta jenë largu kryti? 92% zeloshi Amerikës në komision në kohën, 3 mujë ditë këmë nejtë për këtu, 92% vërsim në kohë që i kallë. Veç a gjokë ati në gjekë. Krejtë i këtu unë, bile koras, kur po vinë dhe farë firma, në firën telefonin a hupë. Katuni ma. Spodina më dollë për katun. A gjokë ati kanë gjithë, a dhe vazhdanë. Vazhdanë për qësë që zemë. Nuk o konë kiameti madhe këpëtë. Jënë nëshë në shatora, jënë nëshë kom shtu një shumë që atje, një që atje. Jënë zinë tash, shpijat për bëjshinë. Rënesa për bëjë këtë zinë asjenë. Unë e qëtu ju më konë që të bërë, e erë që një këjshi, dhe e vrajten dhe hashtë më zeshë, që të të ura. Po kukove, o dollë me qitë një lëpë, tap, tap. Që tonë e këmë po pejë shpije gjojën që dilëshin, e vrajke lëpën, më shajke. Atë shumë konë nga të, me gjithë lëkure merke që ato katër kofë, ato leke, që ato ka nejtë ata. Që kanë hikë do djemë tonë, krej Kosova ka hikë, që ata po që ditë në pëse pi harrojnë të sanë. Që ata po që ditë në. Se i këna për jetubre. Aj, sakon, sakon. Tër këtë bised, a je përmbylli me një mesaj drejtua rinis. O për ju bëj se lom krejt rinis, qikave dhe djelve. Mos i hop një traditat, që jënë të mira, merë në qasë jënë, leni që të kujënë. Unë e di që ko edhe plak budol, edhe gru budol, po pëhotë në të buhtë ma gorë nëna e baba kape ngrej heshtin e në shpe. Ju lutëna, mësëni, edukoni, arsimonu, nuk ka gjohë për sakoqëve, nuk ka gjohë për telefonave. Telefoni është më morë manifeti e më bëhe i gore me të. Apel për ju bëjë shkollës mësë ju qëkoqëni, dijes mësë ju qëkoqëni, respektit mësë ju qëkoqëni, se është traditë e mirë. Që a tha mune më së më ngonë e po që atë lashit së është morë, se në metë nuk rinë vjetë. Nisin heri e ti me e mesh me sënë. I ki 20 vjetë aso, i ki nuk e di. U i kom 80, për në metë nuk rinë, ku të gjojnë venë rinë. Edhe të rinia, edhe të qikat, vallohi, billohi, ko qikat, nërëshme, që në parlament shkojnë. Unë ju më përvunë në për mjekën e për sebepe a ka mos, shumë, për na i helmojnë a ka pak, na jo qesim, biberin, pasulit. E hëtë edhe po biber, po jasjesëm. Na i helmojmë, thminë. Gabon rinia, a vetë bre, ma mire më full, 24 saat, se më dhoti më unë i shëplak. Se tani të shoj shoqit e tue, kera unë i plak, këtë i e bëhur. Dialogu është i mirë, puna është i mirë. Po se fajmin rupa në tëllë blebre, le vetën keq. Po shë zotin i hasretit, në ku këmë pojtë horna. Hornat minjën me kep kanona, ta shu s'pasha, as njeri të deshën, s'pasha as kon me horna, me të natë mirët, respektin, nuk gjonë gjonë rrugë, mi thoni ploku që shiojë. Êshtë respekt, të gjinja jashtë në për dy sene vizë, dëmi që paskallon, mirë që paskallon. I shkojnë shku, tha njoni me po, dikon që këtu që ka lo zotit ponë, tha vetë ke kujaroni që shku më po, djollën e ti, a kalion e i kanë për masë, këj djollë e dhe ke ju, vëllat, a djollë ju ka përgjegjë. Nuk ka nevoj më hitë e në fund, ka ven më hidisri një, se babën e ka qasi, thëmë një qasi buhet, nënën e ka qasi, thëmë një qasi buhet, po më ja prepaku dhe në, thëmë një asit njësë, ja buhen e këpa të nëna, gjigja, ose prek, e i gishtin e. Ashtë mirë njëri, meri një jam i knashtë, me shumë. Po do faje kena na.
pipresum pak hunve. Pipresum pas hunve. O shtorë do t'mi rëdullu se ne. Ta shmi anis më vajtun që shkum livru, që shkum punu, që shkum mali. E jo type. Zoti i ruft rinin, i sholla dalin selamet, i sholla i t'fila zoti, se dynjeja për keqe e gatë. Gatë është. Keqe. Kështu, sa, mund kanë ka përsy, zdi që më t'kallzu që 80 vjetë, shkova erë dhe që. Historinë e këtij fshati e shpjegojnë edhe gërmadhat e kalas ilire që u gjendën në këtë vend. Sot kjo kështjellë nuk vërehet fare nga larg, por natyrisht është në mbrojtje të shtetit, ku në të armën pritet të ketë gjurmime të tjera për të dëshmuar më mirë ekzistencën e kësaj fortese iliro-dardane. Ndërkohë që guri i cili ndodhej në fshat, që sipas legjendave kishte verbuar ushtarët gjerman që gjatë luftës së dytë botërore kishin tentuar ta sulmonin fshatin, më nuk ekziston. Sipas kryeplakut të fshatit, me punime të reja infrastrukturore, edhe guri u shkatrua. Megjithatë, ikonë e këtij vendi mbetet stacioni i trenit e shtigjet hekurudhore që kalojnë nëpër të. Kaq kishim nga ky fshat i Rafshët me imazh tërheqës e të qetë, njerëz besnik që po vazhdojnë jetën aty ku kanë lindur.